Mbrëmë ora 23:30 minuta në sektorin për punë të brendshme Tetov është raportuar se në fshatin Strimnic të Tetovës është përhapur zjarr në një shtëpi në pronësi të ZSH 90 vjeçar nga fshati Strimnic, i cili jetonte i vetëm në shtëpi. Në vendin e ngjarjes kanë dalë pjesëtar të policisë të stacionit policor në Grupçin, edhe një ekip i njësisë territoriale të zjarfiksve Tetov, i cili në orën 12:20 minuta ka gjetur të vdekurin ZSH. Në ora 11:25 pranuam thirrje nga qytetarë të ndryshëm se në një shtëpi banimi në fshatin Strimnic është ka zjarr. Ekipet tona kanë dalë në teren me 3 kamion, gjithashtu edhe me 15 zjarfiks të cilët kanë intervenuar në shuarjen e zjarrit. Për fat keq kemi konstatuar se ka të bëjë me një person i cili ka qenë brenda shtëpisë. Personi në fjalë është i moshës 90 vjeçare, kështu që s'ka mund të mbijetoj flakëve dhe tymit që është përhap me shpejtësi në shtëpin e pronarit. Zjarri është shuar tërësisht, kurse vdekjen e tij e ka konfirmuar mjeku nga ekipi i ndihmës së shpejtë. Inspektimin në vendin e ngjarjes e ka kryer prokurori publik dhe ekipi inspektues i sektorit për punë të brendshme Tetov.